qare ndurës, dhe me thënë, i thënë takon viti 1910-1912, dhe nga i vit nuk është këput u martu, pastaj mori dhe grunë këtu, dhe dhe me thënë, nëse ka ndërë që nga kam bërë prindet, pra babaj, në asin konkret, ndërë i me i madhër se të shkosh nga Gurakuqja dhe të mullish në Durrës, është privilegj me gjithë me privilegj. Kemi dhe një fotografi të prindërve të shu që letë shumë se erdhe nga jo duhet jetë një foto historike. Po, këta janë dy prindet e mi, babaj dhe mamaja. Këta janë të dy prindet e mi. Si quhet babaj? Babaj quhet Ajdar, kurse mamaja Habibe. Ishala nuk e shfrytëzojnë të rishikusit që të më shajnë në për rrugën, se ne me... Ja, se se kam pas, i shok policë, edhe i vdistë të mësote mu e emrin e mamas. Vërtet e ke? Ose bukur në asamblejon. Lutë. Bësh një kongres i grus në Durrës, ke pallati i sportit. Dhe vin nima policisë, vin nga Tirana për menimu policinë Durrës normalisht me organizime e këto gjë për masa sigurie etj etj. Diku i vlla që nuk jeton vlla i madh Azemi, nuk jeton, kalon me motor. Dhe një polic i Durrësit, i cili edhe ai nuk jeton, i flet, o zemë, kush është ky vlla i Shujbeldinë, ata i prrët bibilit të hap kraun edhe i merë dokumentat vetëm me pa emrin e mamës. Emrin e nonës me mësuar në nonës për sa shqyqin e nonë. E që histori shqia. Pa nëjtë ato shtë. Sa fmi ne jemi, ishim 5 vlezën, pra kemi me të 4 dhe 3 motra. 8 fmi gjisi, dhe më thonë, kemi qenë. Plus dhe një tjetër, i qytu me emrin shqyqin, që ka i qenë i vogël, ka të dhe i vogël. Ka ndru jetë i vogël. Kurboni në kurboshit ju viteri e gjora nga to, mos të mështë... S'kishim nevoj për njërës, ishim vetër. Se jo, kur the pak më parë që pavarësisht nga origjina e prindërve, që ata ishin zgjuar, kjo nuk diskutojt se ne dy antarët familjes kemi njofë në komuniteti futbolit, ty dhe Axhiun, dhe imagjino tani se çfarë familje shëndetshme arritën të krijojnë ata në Durrës. Çe periudhë bukur kjo në atë kohë që vije ngrihe vetë jetën tënde, punoje, arsimoje fëmijët, me gjithë vështirësitë që kishte koha. Sport, po thuj se kemi luajtë të gjithë vëllezërit. Po thuj se kemi luajtë të gjithë vëllezërit. Ai vllai i madh që tash Azemi, i cili nuk jeton, ai lutte portier. Oh. Dhe në shkollë të mesme, do të thonë, i inkuadruar me këto shkollat, me grupet e lagjeve etj. Kuptoj, kuptoj. Edhe një vllai tjetër që është mas Azemit, edhe ai pa ai ka qenë, si më thonë, më pak larg. Po ka qenë një mëngjarësh i ëmbël, kështu, domethënë e qeremi. A, pra do më thënë e kishit futbolin e kishit? Ai, do më thënë, gjatë periudës të panë që unë kam qekë Dinamo, ai nuk kalon neshe, po të kalot autobuzin në Plepa, do në alot aty se do hypë të kynë autobuz, të vitet në shikohet në Lushtjen, Firën, Berat, Gjërë Kase, ku ishin ajo zonë, në Vlorë, që ishte pjesa jug lindore e Shqipërisë, në Korç, po ka me fjalë në këtë zonë. Që që po thuj se kemi ljudje, edhe vlaj tjetër që është mëj madhë se sa Gjiu, 2 vjetë mëj madhë dhe 2 vjetë mëj vogël se onë, edhe ideje këtë 3 të shkoj edhe... Po. Nuk e zgjat.